Përshëndetje sërish të gjithëve zonja dhe zotrinj, jeni duke ndjekur ABC Live drejt për së drejti vetëm në ekranin e ABC, ndërkohë që në këtë pjesë do ndalemi kryesisht tek raporti vjetor i prezantuar ditën e djeshme nga dhoma amerikane e tregtisë për sa i përket vitit 2021. Dhe më është bashkuar tashmë në studio Richard Kliçi, këtë herë jo si ekspert energjie, redi përshëndetje, mirë se vjen, por si sekretar i përgjithshëm i bordit të dhomës amerikane të tregtisë. Përshëndetje. Atëherë un po nis më njëherë me atë se çfarë ndodhi dje, paktën çfarë deklaroi kryetari i dhomës së tregtisë Enio Jaço. Në fakt ka qenë shumë i ashpër në lidhje me ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Dhe kjo sipas tij kërkon konsultim më tepër me grupet e interesit dhe bie në kundërshtim çfarë thot ligji në fakt me formalizimin e ekonomisë. Pse themi që bie në kundërshtim? Nuk do thoja që zoti Jaço ishte shumë i ashpër. Mendova që ishte shumë i vërtet. Ligji, ajo që po ndodh me ligjin mbi tatimin mbi të ardhurat, i cili ndryshon çdo vit. Bora është e pabesueshme nga ana e biznesit, nuk mund planifikosh. Nuk di si planifikon, nuk planifikohet biznesi nga viti në vit. Dhe kjo është një ditë, kjo është një digjë që diçka që ne e dëgjojmë në mënyrë konstante nga çdo antar i dhomës. Po dhe nga ato që nuk janë antar të dhomës. Ky është problem. Biznesi ka nevojë për qëndrueshmëri në mënyrë që të planifikojë, në mënyrë që të zbatojë. Tash nëse ky është një refleksion i mënyrës se si qeverisë çdo gjë tjetër, kjo është punë tjetër. Nuk dua të shkoj veçanërisht bazuar në kapacitetin në cilin kam ardhur këtu sot, nuk dua ty as në tangente politike, as në tangente paragjykuese, po ajo që tha zoti Jaço është shumë e vërtetë. Nuk mund të ndodhi që të ndryshohet çdo vit. Mendoj që ti gjithashtu po i referohesh në lidhje me pjesën e formalizimit të ekonomisë. Pra ti nuk mund të thuash ashtu si e lexoj unë, apo si që mendoj unë, atë që tha zoti Jaço dhe si që janë diskutuar mes nesh. Ti nuk mund të pretendosh që duhet, qëllimi është të shkrim drejt një ekonomie formale dhe do e bëjmë duke bërë gjëra informale. Nuk, më thënë të arim formalizimin në përmjet informalitetit. Po nuk më kupton, ka një problem këtu, ka një problem. Se pasaj në bas 2 viteve do na vi nevoja prap të jemi informal, se nuk eci. Tu duhet ketë një ndarje, kjo duhet bërë një ndarje 0-1. Mjaft më ka qenë Shqipëria informale në biznes. Mjaft më. U desh një skandal, dhe të imaginosh këtë gjë që u desh një skandal i madh si ai që ishte i rrjedhjes informacionit në lidhje me rrogat. Pagat, të dhënat. Ku faktikisht u pa me të vërtetë se çfarë është informaliteti. Ne e dinim, të gjithë e dinim. Po u desh të bëje një skandal publik që pasaj thuaj urdhroje, shikon çfarë ka ndodhur? Dhe u kthye nga një skandal, u kthye në një mekanizëm që shumë mirë u bë se identifikuam diçka dhe tash i do luftojmë informalitetin. Ne marrim dhënën e mirë. Se nuk e dinim. Nuk e dinim ne që gjysma treçereku i Shqipërisë paguhet në Zez. Shpreha. Nuk e dinim këtë gjë? Kishte nevojë që tu merrshim vesh rrogat e gjithë Shqipërisë. Nëse që të dalim, tema është e tillë. Formaliteti nuk sillet me informalitet. Informaliteti nuk luftohet me më shumë informalitet. Dhe në lidhje me propozimin për amnistin fiskale, besoj se zoti Jaço ishte i qartë në pozicionin ku qëndron dhoma amerikane e tregtisë, i bëi jehon dhe njëherë deklaratës që bëri ai, ku bazuar në partnerët tanë ndërkombëtare, institucionet financiare ndërkombëtare dhe partnerët tanë strategjik, kryesisht Shtetet e Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëndrimi është që përsa kohë, veçanërisht përsa kohë që Shqipëria është akoma në zonën ngritë e manivalit, nuk është ky momenti për amnistin fiskale, veçanërisht jo me këto terma të propozuar. Ministri nisur edhe nga pyetësori për këshillin nismën e këshillimit kombëtar, ku tregon për pjesën e amnistis fiskale. Do të thonë kur gjithë ndërkombëtarët, Bashkimi Evropian, Manivale etj. Janë kundër, pse insistojmë ne për ta legalizuar paranë që na vjen nga jashtë? Tashi të ma bësh mua këtë pyetje, i bie që unë bëj ca paragjykime dhe presupozime pse e bëj. Jo se nuk e kam aftësinë të bëj se i bëj. Po, cilat mund të jenë disa nga arsyet? Dgjoj. Arka e shtetit ka qenë bosh. Ka filluar të mbushet, sepse në këtë krizë që po ndodh, qytetarët po paguajnë dhe haraçin e TVSH-s mbi rritjen e çmimeve, mbi shumë gjëra dhe po mbushet. Ky është një mekanizëm për të mbushur arkën e shtetit. Njëshi. Ti e shef shumë mirë që thjesht fakti që ka një kufizim 5 vjeçar për shembull atë që është propozuar, ka një kufizim 5 vjeçar për lëvizjen e fondeve nga Shqipëria në momentin që ti i ke sjell këtu. Duhet të ketë cash këtu, duhet të ketë lek këtu, sepse nuk ka, ka rënë çdo gjë, ka rënë fuqia konsumatore, ka rënë fuqia blerëse. Këto gjërat nuk janë të mira për biznesin. Tashti, këto kanë menduar këtë zgjedhje,
Në qofse qeveria ka menduar këtë zgjidhje, po më duket sikur këtë zgjidhje e mendon çdo 2 vjet, se nuk është era parë që propozohet amnistia fiskale, nuk është era parë që refuzohet forcërisht. Nuk është asera dytë. Dhe nuk është asera dytë që refuzohet përsëri. Po këtë herë ka një akt konkret nga qeveria? Po inshallah nuk ka qenë baza logjike e treta e vërteta, nuk di ç'të them tjetër, sepse nuk ka ndryshuar asgjë, më kupton nga ana thelbësore e projekt ligjit të propozuar, nuk ka diçka që është në mënyrë substantive e ndryshme. Ajo që ka ndodhur është jetojmë në kohë të ndryshme. Jetojmë në kohë të ndryshme. Jetojmë në kohë ku janë luftë. Jetojmë në kohë ku çdo gjë justifikohet me kriza. Jetojmë në kohë ku je vetë zot, vetë shkop, flas në konceptin e qeverisë dhe me ato kriza që janë përjetuar në jetën dhe në arenën politike shqiptare. Dhe ndoshta mendojnë që këto janë shanset më të mira për ta kaluar këtë gjë. Por objektivi në jetë një qeverie nuk duhet të jetë kur i kam shanset më të mira për të kaluar diçka. Duhet të jetë çfarë vlere ka kjo gjë. Cila është vlera e kësaj? Dhe kur institucionet ndërkombëtare, veçanërisht ato financiare, dhe kur partnerët tanë strategjik janë shprehimisht kundra këtyre gjërave, pse insistojmë shkojmë drejtim të kundërt, çfarë po bëjmë? Nuk e di, nuk kaloj dot më shumë gjykim se kaq. Se këtu nuk bëhet fjalë për të ardhurat, për shembull që se këtu nuk besoj se kanë qenë problem të tipit nëse sjellin në familje si një pjesë e mirë e ekonomisë në vendin ton, le të themi që mbahet gjallë ose janë motorët pikërisht të ardhurat, remitancat, të ardhurat që na vijnë nga të afër, se gjithsesi të paktën e ka një familjar të rruguar jashtë vendit që sadopak e ndihmon me nga ana ekonomike apo jo. Po këtu flasim për shifra shumë të mëdha. Prandaj është skepticizmi i gjithë të organizatave ndërkombëtare dhe bashkimit evropian për pjesën e sepse si mund të bësh kontrollin nëse tjetri që do t'i sjellin nga Italia i afër më yt i ka siguruar në mënyrë të lishme këto shumë aparat që vjen t'i sjellin në Shqipëri. Ajo që është interesante është që nuk i intereson më nëse është bërë në mënyrë të lishme apo jo. Thjesht sjelli këtu çarkullon ekonomia dhe sjell lekët paguaj taksat. Ka një shprehje. Më kupton, sjelli lekët dhe paguaj taksat. Kaq. Asgjë tjetër. Mos harroj që ke një listë të gjatë të personave që përjashtohen nga kjo amnisti fiskale të atyre pushtetarëve shqiptar, që do ishin subjekti i kontrollit lartë shtetit, apo i mekanizmave të ndryshëm që janë në vend për të kontrolluar pasurit, por nuk mundet të... Dgjom, rëshveti duhet dënuar edhe nga i që e jep, edhe atë që e merë. Të dy duhet dënuar. Të dy. Neve këtu kemi ardhur te një pikë që po themi është kjo gjëja një herë që po ju afalim. Sille. Do thuash ti po jo, ato i kanë ato persona të sipër e ke parasysh ato janë përjashtuar nga ky ligj. Të legalizosh deri në 2 milion euro të lekëve të pista dhe thuash pagove një 7% nëse e bën 4 muajt e para dhe 10% nëse e bën më mbrapa. Dhe jo, okay, për sa kohë që e mban këtu për 5 vjet, nuk është. Kush janë këto emigrantët shqiptarë me qira fjale që posjelin 2 milion euro në vënd dhe kishin halë se nuk kanë si të sjelin? Këtë duhet a di? Unë kam emigruar vetë. Kam qënë. Njofë shumë emigrant. Kam përshtypjen dhe gjithë njofim. Ore, kush janë këto emigrant shqiptarë që ishin kaq në halë dhe që i ranë telefonit, thanë zoti kryeministër, plotësuam atë këshillimin publik, atë anketën, se kam një 5 milion euro edhe du me i sjelë dhe s'po di si të sjelë. Kush janë mërë këto? Ti kuptoj mërë. Ti kuptojmë, kush janë? Nuk bëhet kështu, dhe nuk bëhet kur ti je në zonën gri të manivalit. Nuk bëhet kur shtetet, kur partneret të shofin dhe kanë dhënë gishtin të këty dhe thonë, jo pastrim parash, jo korrupsion, mjaft. Këto janë zërat që duhet digjojmë, nuk duhet vazhdojmë të insistojmë. Ma të këtë herë, jemi në listën gri, por kemi monitorim të shtuar. Dhe na e ka kaluar dhe Zimbabwe, se Zimbabwe ka dalë nga lista gri. Po Zimbabwe doli nga lista gri, nuk e di çka kanë bërë me inceneratorët, nëse e pranuan atë dillin apo jo me Mirel Mërtirin. Nëse nuk e kanë pranuar, kanë dalë nga lista gri. Ne kemi pranuar, ne jemi. Është fakt që ata kanë dalë, se si që është tek nuk e di, por më sa duke kanë bërë punë më tepër sa ne në përmirësimin e luftës kundër korrupsionit, pastrimit parave, financimin terrorizmit. Dua të them një diçka, të lutem, e kam dëgjuar dhe këtë kam ndarë edhe me miq të tjerë, për në shumë raste përdoren vendet e Afrikës për referencë. Bora nuk i vim afër. Përdoren si referencë për keq, që edhe Zimbabwe. Bora nuk i vim afër për shumë gjëra. Ka vende në Afrikë që ne nuk i vim afër për shumë gjëra. Kjo nuk do të thotë gjë për to, kjo do të thotë ja ku jemi ne. Ja ku jemi ne. 9 vjet
qeverisje, pushtet, hajde të bëjmë një rezultante, hajde të bëjmë ca gjëra më mirë, jo të insistojmë të gjërat e gabuara. Amnistia fiskale e propozuar, si që është propozuar, është kundërshtuar nga komunitetin ndërkombëtar, nga ato që kanë vlerë. Dhoma Amerikane Tregtisë qëndron në unison, me ato qëndrim, si që deklaroi dhe Zoti Jaço. Po le t'i harrojmë gjithë këto, për çfarë po e bën? Për çfarë po e bën? Për çfarë po, me që ti nuk digjon asnjëri tjetër. Për çfarë po e bën? Na prezantojnë 4-5 emigrantë nga jashtë, nga diaspora, le dalin dhe tonë që jam unë, i qova, një se kam nevojë të sjell kaq para. Kam 5 milionë euro, nuk di çfarë bëj. Do me sjell këto 5 milionë euro në Shqipëri, do t'i nxjerr nga Gjermania, ti sjell në Shqipëri. Po, më the pak më herë për pjesën që në këtë periudhë, edhe pse ne në krizë për njëmi një arsye, qoftë nga procesi i ndërtimit, qoftë nga pandemia apo pasojat e konfliktit Ukrainë-Rusi. Ku flasim pak tek se sa e vështirë është sot paktën dhe një dy ngrihen njësi, antikorrupsion, task force-a bëjnë këtë punë ndër te kur kemi realisht institucione që do të bëjnë këtë pjesë. Madje ditën e djeshme, pikërisht Zoti Jaço i Dhomës Amerikane të Tregtisë deklaroi që duhet një paket antikorrupsion. Për të luftuar korrupsionin. Çfarë do thotë kjo? Nuk funksionon realisht institucionet që të bëjnë secili punën e vet me përgjegjësi të plot. Atëherë, ajo që shprehu Zoti Jaço është fakti që propozimet e agjendës investimeve nga Dhoma Amerikane e Tregtisë, një projekt i cili ka qenë Zoti Jaço ka qenë një nga ideatorët dhe ka qenë si thua flamurtari kryesor i atij projekti, të që mendoj që është një projekt i dur për Shqipërinë. Përmban 8 principe kryesore, pilar, siç e themi ne, mbi të cilat janë ndërtuar 40 rekomandime. Dhe si pjesë e kësaj gjëje, një nga pjesët është antikorrupsioni, pra paketa antikorrupsion e legjislacionit. Dhe ajo përmban disa gjëra në vetvete, por janë gjëra shumë të thjeshta, nuk është se ne po themi gjëra të reja. OSBE-ja ka bërë një rekomandim më parë në lidhje, pra ka një paketë të tërë se si bëhet kjo gjë, ne mbështesim atë paketë. Dhe disa bërehen gjëra të thjeshta. Aja, open data, transparencë me çdo prokurim publik. Transparencë, ti shohim kush janë informacionet. B-ja, analize çdo personi që ka futur një ofertë, të kush janë përfituesit dhe lidhjet e ndryshme të përfituesit me personat që kanë në dorë këto procedura, ose që kanë patur më parë. Dhe numër 3 është performanca e këtyre personave që kanë bërë këtë ofertë. Këto janë bazike, këto nuk kanë nevojë që të vi dikush dhe të thotë, ore pse nuk e bën, duhet ishin duke u bërë. Po më sa duket nuk bëhen. Po edhe kur kërkohen si informacione, është e vështirë për të siguruar këto informacione pastaj. Po sekreti shtetëror është përdorur si mbulesa më e madhe, po të shohësh numrin e tenderave që kanë kaluar ndër sekretin shtetëror që nuk bëhen publik, është skandalizuese. Gjithashtu, po ta vesh re ato transaksionet më problematike, ofertat apo tenderat më problematik që kanë qenë. Janë të gjithë janë bërë me procedura të veçanta, janë bërë me përjashtime, special exceptions, dhe kjo është një nga propozimet që ne kemi. Ajo mund përdoret një herë apo dy herë se është diçka e veçantë. Shqipërisë i ra Covidi, atëherë u donin, nuk e di, sa maska që duhet i marrin, po patjetër, hajde të marrim maska, nuk diskutohet. Nuk kemi kohë të bëjmë 6 muaj procedurë. Këtë e kuptoj. Po jo nën këtë hije është akshi duke bër aktivitete nën frymën e Covidit. Nuk mund të ndodhi në këtë mënyrë dhe nuk po e them specifikisht për akshin, po institucioni X vërja nuk duhet të ketë më përjashtime. Në qoftë se e mbani mend incineratorët janë një nga aferat që është konsideruar të jetë një nga aferat më të mëdha korruptive në Shqipëri, është një diçka që vazhdon të jetë nën vëzhgimin dhe investigimin e prokurorisë. Është nën hetim, patjetër, pra i pafajshëm derisa i shpallur i fajshëm, atë e besoj. Por të paktën për këtë gjë është përfolur. Çfarë ndodhi me ato çështje? Me ato çështje ndodhi. A-ja nuk pati konsultim publik. B-ja u përdorën si ligji veçantë. Dolën. C-ja, ti edhe sot e kësaj dite janë shumë terma që nuk i dim, u zbuluan nga gazetari investigativ, po nuk u bën asnjëherë publike. Paketa antikorrupsion, cilën po flasim ne, për cilën flet OSBE-ja, për cilën flasin gjithë, flet për këto gjëra, flet për transparencë, flet për konsultencë me publikun, konsultim me publikun. Flet për nëse s'ka gjë për të fshehur, pse e fsheh? Është kaq e thjeshtë. Edhe një pyetje e fundit rreth më qenë se jemi edhe afër fundit të intervistës. Ku flasim se pak më herët tham që shteti në këtë periudhë buxheti, arka e shtetit është mbushur për shkak se njerëzit kanë paguar taksat, të vëshërat dhe gjitha me radhë, pavarësisht krizës dhe çdo gjë tjetër. Tani
këto para ka gjasa që të kthehen prapë te pokta njerëz që paguajnë taksa, por në një formë tjetër të tipit ndihme, subvencionim apo ndihmë ekonomike për kategoritë në nevojë, paketa rezistencë sociale e cila u bë po njëta gjë me 30.000 lekë të vjetra në muaj. Bora, duhet bërë një analizë e buxhetit shtetit dhe duhet bërë një analizë e çfarë janë detyrimet që ti ke në kontratat me palët e tretat në të cilat shteti ka hyrë në një marrëveshje. Un kam përshtypjen që nëse un do kisha diçka në dorë, do mpyese dikush, un do fokusoja se si mund të incentivizoj klasën e mesme. Ata janë me të vërtet brumi i shoqërisë tonë, ata janë që e mbajnë shoqërinë. Pa tjetër, që ne duhet të mbështesim shtresën në nevojë, por jo të gjithë politikat e qeverisës së tërë Shqipërisë të kthehen drejt shtresës nevojë, se pastaj me pak fjalë po themi që popullata jonë do përfundojë gjithë shtresën nevojë. Nuk është ky fokusi i një shoqërie. Fokusi i një shoqërie është të nxjerrë njerëzit nga shtresa e nevojë dhe të sjellë aty ku janë tek motori i shoqërisë. Si do e bëjë këtë gjë? Po hapi parë do ishte duke mos bërë disa gjëra që po bëhen. Po flet për taksimin e profesioneve të lira. Është skandaloze. Nuk po të flas në emër të Amçamit këtu. Neve kemi mbajtur pozicionin ton formal në lidhje me atë gjë. Po të flas si një jurist, po të flas si dikush që jam i angazhuar në profesion të lirë. Është skandaloze kjo që po bën. Pse? Po trajton si rrogtar dikë që del aty dhe përpiqet çdo ditë të fitoj biznesin e ta nxjerrë. Nëse unë nuk gjeneroj të ardhurat nga klientët, nëse unë nuk gjej klient, unë nuk shkoj diku të marr rrog. Thjesht nuk kam. Pra, po marr shembullin tim personal. Kam përshtypjen që kshu është kontabilistët, kshu janë shumë profesione, po këto janë shtresa e mesme. Pra këtu ke kapur tek shtresa e mesme, ke gjetur dhe një aneks tjetër dhe po i godet data aneks. Pse? Për çfarë? Cila është arsyeja që po godet të paktën këto? Ishin deri diku po hajshin hakun e vet. Jo, edhe këto do i godasësh. Do dëgjuash. Dëgjova zëvendës kryeministrin zotin Ahmetaj kur referoi u pyet për premtimin elektoral që ishte bër, ishte në buzë Bregdetit në Vlorë dhe tha neve jua kemi bër për këtë premtim tha elektoral dhe ne mbajtëm që ata që paguajnë pak do taksohen më pak. Fokusi është ata që paguajnë pak do taksohen më pak. Fokusi duhet jetë ata që paguajnë pak do gjejnë mënyrën se si të paguajnë më shumë. Dhe ata që paguajnë më shumë se ta, ti mbështesim që të vazhdojnë rrugën dhe të bëjnë më shumë. Ky duhet jetë fokusi. Fokusi nuk duhet jetë jeni në hall, po ju a dim hallin. Është një përqasje komplet e gabuar. Është komplet e gabuar. Është komplet e gabuar. Redi, shumë faleminderit që ishe me mua në studio për gjithë analizën, për zhvillimet që kanë bënë kryesisht me fushën e ekonomisë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, ju rrugëtoj që vetëm pas pak në pjesën e dytë të ABC Live, deputetja e Partisë Demokratike, zonja Jurita Tabaku, do të jetë me mua në studio.